Zonë Zotrin, tani do të kemi këtu në studio edhe kolegun tonë Armand Bajrami të A2 Cnn. Mandi, mirë se ka ardhur. Mandi është një njohës shumë i mirë i çështjeve të gjykatave dhe krimit dhe se si këto zhvillohen në ato banka të akuzuarish, por sot do të flasim për një ngjarje e cila tronditi qytetin e Elbasanit ditën e premte. Mbas dite dhe ishte vrasja e një avokati të ri, do ta konsideroja, 50 vjeçar pra, ndërsa konsumonte kafen e pasdites. Çka ka patur reagime edhe nga dhoma e avokatëve lidhur me të disa po thoshin që institucioni i avokatit tani më ka rënë me vrasjen e këtij personi, po në fillim fare unë doja të të pyesja Mandi, pra sa ti e ke njohur, kush ishte avokat Gurra? Avokat Gurra, ju e pohuat, ishte i ri në moshë, por jo i ri në profesion. Ishte njëri me karrierë disa vjeçare në fushën e jurisprudencës, ishte patjetër një nga avokatët më të spikatur të paktën të momentit. Ai ka pasur në 5 vjeçarin e fundit, ka pasur në duart e tij disa nga dosjet më të bujshme, por karriera e tij është shumë e hershme në jurisprudencë. Ai ka udhëtuar, në fakt ka jetuar për shumë vite jashtë Shqipërisë, ku edhe andaj ka qenë po në këtë fushë ka qenë i angazhuar profesionalisht, ku ka punuar në një gjykatë në Londër dhe më tej edhe në zyrën e migracionit atje, ndërsa me kthimin e tij në Shqipëri pastaj me një shkëputje nga familja, pasi familja e tij vazhdon të jetojë bashortja dhe 2 vajzat në Mbretërinë e Bashkuar, ai ka pasur disa nga dosjet, për shembull, hakmarrjen për drejtësi, rikthimin e saj në gjykatën e apelit pas një vendimi të gjykatës lartë, po ashtu 2 vitet e fundit ka qenë i përfshirë në procesin ndaj Emiliano Shullazit edhe grupit. Dhe po ashtu ka mbrojtur edhe disa nga antarët e familjes Çapja, të cilat ka bërë mbrojtjen e tyre në gjykatë apo për masa sigurie ku edhe ata kanë qenë. Një avokat, një avokat i fortë edhe i aftë. Raviku ishte një avokat i fortë, po gjithë të fortësinë e tij e bënte përmes një finese. Ndryshe nga edhe kolegët të tij, të cilët bëjnë agresivin në sallën e gjyqit, Raviku kishte pikën e tij më të fortë, argumentin, dhe jeta e tij jashtë Shqipërisë kishte bërë që ai të kishte edhe një qasje shumë më fine dhe her pas here unë kisha fatin të kisha edhe njohje personale me të, gjithmonë për shkak të punës tonë, po Raviku bënte një mbrojtje, ishte patjetër shumë procedurial, po përpiqej të ishte dhe fin dhe shumë i mirë argumentuar në sallën e gjyqit. Dhe kjo bënte diferencë e spikastat nga kolegët e tij, thashë përpiqen të bëjnë dhe agresivin mbase ndonjë kolegë të tjerë të Ravikut, cilët përpiqen të bëjnë agresimin me argumenta boshe, ndërkohë që Raviku ishte gjithmonë procedurial, por edhe me argumenta shumë të qëndësishme në sallën e gjyqit. Sa implikon gjithçka, domethënë që ndodhi dhe fakti që ai gjithmonë mbronte ose ka mbrojtur kryesisht edhe emra të tillë që janë të përfshirë me krimin, qoftë ato që janë bërë të paktën publike deri më tani. Kjo sa ndërlikon kjo situata me gjithçka që atij ndodhi? Mund të jetë kjo edhe për shkak të detyrës, paktën deri tani kështu është folur apo? Deri në këtë moment hetimet fillimisht u bën mbas ngjarjes u bën nga prokuroria e Elbasanit për shkak të kompetencës vendore të saj, por tani janë përcjell prokurorisë për krimet e rënda, pasi vepra penale mbi cilën ka nisur procedimi është ajo vrasja së rrethana cilësuese, e cila është një vepër që hetohet nga prokuroria për krimet e rënda. Patjetër që pista e detyrës është deri më tani është pista më kryesore në cilën po heton prokuroria, por gjithsesi jemi në një fazë shumë fillestare të hetimeve. Nuk mund të flasim për një diçka shumë sigurt të paktën deri në këtë moment, por aty ku po heton kanali kryesor ku janë kanalizuar hetimet e prokurorisë për krimet e rënda është për shkak të detyrës. Pasi më herët nuk ka pasur, të paktën Raviku nuk ka pasur kërcënime apo të ketë bërë denoncime për kërcënime ndaj tij. Raviku ishte një njerëz që lëvizte her pas here unë shkëmbesha në rrugët e Tiranës, ishte një njerëz që nuk ruhej. Lëvizte shumë i qetë, madje edhe mbrëmjen e ngjarjes ishte absolutisht në një vend shumë të ekspozuar në Elbasan, në një lokal pranë qendrës, në një lokal të hapur, shumë thjesht. Kjo e para, sepse ai ishte avokat dhe natyrisht për shkak të detyrës do të kishte të bënte me persona, po themi, të një bote tjetër, por është parë deri tani si e shenjtë që ti nuk vret lajmësin, ti nuk merresh me avokatin, ai nuk ka të bëjë me krimin, por përfaqëson atë dhe bën detyrën ligjore për ta mbrojtur atë në gjykatë, siç i takon
të drejtës që ta bëj. Kjo bën shumë të rëndë ngjarjen. Unë jo më kot citova edhe dispozita penale është e njëjtë vrasja në rrethana cilësuese ndaj gjyqtarit, ndaj prokurorit, ndaj policit dhe ndaj avokatit. Pra jemi në të njëjtën rrafsh. Është vrasja e një avokati është e barabartë me vrasjen e një polici, kështu e një edhe dispozita ligjore, është e barabartë me vrasjen e një polici, apo është e barabartë me vrasjen e një gjyqtari apo të një prokurori. Dhe në momentin që vritet një avokat, ngjarja bëhet absolutisht më e rëndë, bëhet fare jo e zakont, asnjë vrasje nuk është e zakont, po aq më tepër kjo, pasi kemi një kalim rrafshi shumë të lartë, nga një vrasje mes antarëve të bandave kriminale, të vrasje me njëri tjetrin mes të njëjtit rrafsh të botës krimit, kemi kaluar në një stad shumë të lartë në goditjen e një antari të sistemit drejtësisë. Pra kjo e bën edhe shumë më të rëndë dhe më tragjike këtë ngjarje. Çfarë pistash ka deri tani, Mandi? Domethënë, nuk është se të paktën në media nuk është se kemi parë të artikulohet një pistë veçantë dhe duket sikur policia është gjithmonë atë, le të themi, përfundimin gjithmonë që në vrasje sërish nuk janë parë në kamerë. Vrasi largohet, në drejtim paditur kemi atë makinën që u Kam pasur kontakte këto ditë edhe me qytetarë nga Elbasani, me miqtë mi të cilët edhe janë gjendur pak pas ngjarjes, janë gjendur në vendin e ngjarjes. Ai mund të shumë i ekspozuar. Unë e njoh edhe vetë, e njoh shumë mirë atë zonë. Aty janë të paktën në një perimetër prej, po themi në një rreze prej 100 metrash, nga vendi i ngjarjes, janë të paktën 30 kamera sigurie. Kamera sigurie të lokalit, të cilat për hir të vërtetës nuk kanë një pamje të plot të dinamikës krimit, për shkak se ka qenë dhe disa çadra cilat e kanë penguar, por pranë lokalit është një bankë e nivelit 2 e cila ka rreth 4 kamera, kryqëzimi një maji që është vetëm 50 metër distancë nga ku presupozohet që edhe ka kaluar automjeti me cilin është larguar autori i ngjarjes, janë 4 kamera të tjera sigurie dhe po ashtu edhe bizneset të tjera të zonës, pra zona është shumë e mbikëqyrur nga kamerat e sigurisë. Një pjesë e tyre janë administruar deri tani nga policia dhe janë procesesi për të qyrjeve, po gjithsesi duhet të presim për të parë rezultatet, nëse përmes tyre do të arrihet të identifikohet autori i ngjarjes. Edhe në këtë rast, pasi deri tani policia ka vetëm dëshmitë e personave, pak në 2 personave tjerë që kanë qenë tulur me prezent në po dhe ka dalë një identifikimi pak a shumë i personit. Nuk ka një identitet sakt, përveç se është një person me një moshë mesatare, me një trup mesatar, ai ka qenë vetëm me një kapele në kokë, është afruar tek avokati, madje sipas 2 dëshmitarëve në tavolinë, edhe ka pasur një përshëndetje, po theme, në sensin ka ardhur si njëri jo fare i panjohur apo si njëri që donte të fliste, dhe pastaj ka qelluar nga distanca afër. Dhe makina ka mundur që të dalë nga Elbasani. Ka vetëm një rrugë hyrëse në Elbasan. Makina ka dalë nga Elbasani dhe është gjetur një makinë Mercedes është gjetur në zonën e Breda Sheshit, që është edhe për publikun rruga që lidh Elbasanin me Peqinin. Ai aks rrugor. Kjo është pyetja ime. Si shkon nga qendra e qytetit deri në atë rrugë pa kaluar kordon, sepse mjafton një radio, një gjë që policia të mund të ngrejë një postoblok apo të gjendet përpara teje. Megjithatë gjithmonë këto makina ja dalin që të lënë qytetin. Situata e krimit në Shqipëri është bërë tetë problematike dhe kemi një reaktivizim të paktën, do theksoja që vetëm në 8 ditët e fundit patëm 4 vrasje kriminale, nga cilat 3 deri tani janë pa autor. Dhe janë vrasje tipike kriminale, ajo e avokatit që po flisnim, vrasja e Jurgen Kurtit në Tiranë, 26 vjeçari që u qullua pranë hyrjes banesës tij pranë shkollës Petronini, po ashtu edhe vrasjen e ndodhur në Shkodër, Ferdinand Polia, 35 vjeçari, pronari disa nardit bujtinave të Thethjet, i cili u qullua edhe ai teksa po lëvizte në zonën e Shkodrës, në një rrethin Shkodrës me automjetin e tij. Dhe është bërë gati klishe tashmë kjo që mbasi ndodh krimi, gjithmonë gjendet një automjet i djegur, që në kontakte që unë kam pasur gjatë gjithsaj kohe, kjo mund të përdoret edhe thjesht për të krijuar tym ndjegja e një automjeti, pasi policia kanalizohet në këtë anë dhe
ka pasur raste ku edhe është përdorur në formë karremi, djegja e një makine në një anë tjetër të qytetit, gjithmonë për të çoroditur policin. Duke patur parasysh këto vrasje që ti numërove dhe gjithmonë kjo pyetje tani më është ngritur shumë në media, kjo situatë e rënduar, kjo krizë politike, sa ka ndikuar? Mund të jetë ky një shkak ndoshta që krimi po rëndohet kaq shumë, një arsye më tepër apo kemi pse ja vëmë gjithmonë fajin politikës në tilla raste? Jo, në këtë rast mund t'ja vëmë me plot gojën. Pasi kriza politike gjithmonë përcjell dhe gjithmonë krijon fatikisht në Shqipëri kemi dekada me krizë politike dhe po ashtu kemi dekada me krim të organizuar që vjen gjithmonë në përmirësim e sipër, në sofistikim e sipër. Gjithmonë problemet politike, kriza politike, përballjet, kaosi social dhe kaosi politik krijon një comfort zone për krimin e organizuar në veçanti, por edhe për krimin në përgjithësi. Dhe patjetër që gjithë kjo situatë jep edhe shfrytëzojnë momente. Patjetër shfrytëzojnë momente. Janë jashtë vëmendjes, le të themi ndoshta. Janë jashtë vëmendjes, duhet kemi parasysh policia ende vijon të jetë e brisht me gjithë dëshirën e saj dhe pompozitetin për të paraqitur shumë mirë në sytë e publikut. Na ndajnë shumë pak vite nga një polici e cila u kriminalizua së tepërmi, kujtojmë nga mbjelljet e kanabisit. Sot në gjykatën për krimet e rënda pritet të zhvillohet seanca paraprake, vetëm pas pak orësh seanca paraprake për ish-ministrin e brendshëm dhe 3 punonjës policisë shtetit, policisë Vlorës, ish drejtues të policisë Vlorës, të cilët vijojnë të jenë në kërkim me një masë siguria rreth në burg në mungesë për përfshirje direkte në trafikun e drogës, dhe po ashtu edhe eksponente dhe segmente tjera caktuara të policisë shtetit, të cilat janë kriminalizuar të paktën në ato vite dhe gjithë kjo ka ndikon në keq funksionimin e policisë, po ashtu edhe në mungesën e besimit nga ana e publikut tek policia. Ne shikojmë se çfarë zhvillimesh do të ketë në fakt, sidomos në lidhje me zbardhjen e vrasjes së avokatit. Uroj që gjitha këto vrasje të zbardhen, por është shumë e nevojshme një vullnet i lartë nga ana e policisë dhe patjetër dhe një vullnet i lartë politik për t'i bërë një blok revanshit që ka marrë krimi organizuar. Mirë, faleminderit Armand. Armand Bajrami, zënë zotrinj, këtu me ne në A2 Cnn për të folur pak për këtë situatë të krimit për vrasjen e avokatit Gura në Elbasan.